Vrasjet në Fier dhe Vlorë kanë lidhje me konflikte të vjetra kriminale. Kur e prokurori Adriatik Lalla thot se në këto dy qytete ka një numër të lartë vendimesh pafajësie nga gjykatat, por përgjegjësi duhet kërkuar në radhët e prokurorëve. Nga analiza statistikore rezulton një problematik në rritjes të procedime penale për të cilat vendoset pezullimi i hetimeve. Kryesisht kjo për shkak të mosbulimit të autorëve të veprave penale. Për shkak të disa specifikave kriminale për ngjarje të rënda të ndodhura kryesisht në segmentin gjeografik Vlorë-Fier, ngjarje specifike të cilat më pas rezulton se kanë qenë lidhur me ngjarje të tjera problematike të ndodha në qytete të tjera të vendit. Nga Vlora gjatë analizës vjetore të organit të akuzës, Lalla ka kërkuar që mos të ketë zvarritje të proceseve dhe gjykimi për rastet e dokumentuara të mos vonohet. Vlora dhe Fier konstatohet numri i lartë i vendimeve të pafajësisë të dhëna nga gjykatat e Vlorës dhe Fierit, por mjaft rast në mbështetura edhe nga gjykata e apelit Vlorë, dhe pse në vlerësimin tonë kemi menduar se mjaft nga kërkesat tona, se pjesa më e madhe e kërkesave tona ka qenë bazuar në ligj të argumentuar për të që nga gjykata të vendosej ndëshkimi i autorëve të veprave penale. Kjo nuk përmjashton edhe përgjegjësinë tonë që të vijojnë të paraqitin përpara gjykatës me prova edhe më të plota që në çdo rast të ynë të jetë i vërtetuar dhe mos flem mundësinë e abuzimit ose të marrjes vendimeve të pajustifikuara nga ana e gjykatës. Lalla ka kërkuar që të ketë kontrole intensive mbi prokurorët për rastet e pafajësisë. Një ditë më parë në qytetin e Vlorës ishte ministri i brendshëm i cili tha se gjykata dhe prokuroria duhet të ecin paralel me policinë e shtetit.